Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Si kur ti dini të mira që ka uej i këti fruti, nuk do e ndani nga tavolina, jasë mundje që kuron. Ndo njerë, zgjidhja e vërtet për shumë probleme shëndetësore gjendet edhe në gjëra shumë të thjeshta. Konkretisht e kemi fjalin për ujin e ananasit, i cili mund të kuroj disa probleme të rëndësishme shëndetësore. Ju duhet të pini ujin ananasit çdo mëngjes para se të hani. Ai do ju ndihmoj dhe do ju jap lëndushqyese të nevojshme, si për shembull bromelain dhe vitaminën C. Karakteristikat më të dobishme të ujit ananasit janë: ndihmon në luftën kundër inflamacioni. Bromelai, i cili është një nga përbërësit e ananasit, është një përbërës shumë i fuqishëm dhe i rrallë që lufton inflamacionin dhe detoksifikon organet e trupit. Nëse pini këtë ilaç çdo ditë në mëngjes, kjo do ju ndihmojë të luftoni edhe artritin dhe inflamacionin. Ju ndihmon të humbisni në peshë. Ky frut është një diuretik i fortë që parandalon mbajtjen e ujit në organizëm dhe rrit metabolizmin. Në këtë mënyrë ju ndihmon të humbisni në peshë. Nëse keni probleme me parazitët, duhet të pini ujë me ananas dhe parazitët e zorëve do të zhduken brenda 2 ditësh. Përmirëson shëndetin e gjendrës tiroide. Ananasi është plot me jod dhe bromelain. Këta dy komponent janë ato që përmirësojnë shëndetin e gjendrës tiroide. Përmirësojnë tretjen. Bromelain përmirëson tretjen dhe thithjen e lëndëve ushqyese. Ajo është shumë efektive në përmirësimin e përgjithshëm të shëndetit të trupit. Ajo forcon dhëmbët dhe mishrat. Ky frut ka shumë kalcium, ky mineral është në të vërtet vendimtar për mishrat dhe dhëmbët. A i përmirëson edhe shikimin. Beta-karoten është gjithashtu një komponent i ananasit. Beta-karoten përmirëson shikimin dhe trajton degenerimin makular. Një studim ka treguar se bromelain mund të parandaloj tumuret, sepse në fakt është më e dobishme se sa 5 ilaçe të tjera që përdoren si kimioterapi. Përgatitja e ujit ananasit është shumë e thjeshtë. Pranda ju duhen këta përbërës: një ananas, 1 litër ujë dhe 5 gjethe të ananasit. Vendos një ujë në një enë, shtoni ananasin që keni prerë më parë. Shtoni edhe gjethe dhe mbyllni kapakun dhe kavanozin. Përzierja duhet të qëndrojë në frigorifer për rreth 10 ditë. Ju duhet të prini këtë përzierje çdo ditë dhe të hani pjesët e saj dhe do ju ndihmoj të përmirësoni shëndetin tuaj të përgjithshëm. Trupi njeriut përbëhet nga 60% ujë. Prandaj në mënyrë që të mbështesni të gjitha proceset që ndodhin në trup, ju duhet të konsumoni shumë ujë gjatë ditës. Për ta bërë më të lehtë konsumimin e ujit, ju duhet të lëvuani me shijen tuaj. Duke përfituar këtu një pije të shijshme dhe natyrale, që do ta mbajë trupin të hidratuar dhe do të përmirësojë shëndetin në shumë mënyra. Në këtë video do ju njohim me ujin ananasit, një nga pijet më të fuqishme që përshpejton humbjen e peshës, lufton inflamacionin në trup dhe lehtëson dhimbjen e kyçeve. Vetë fruti ananasit ka efekte të fuqishme inflamatore për shkak të pranisë e enzimave që përshpejtojnë procesin dhe shërimin dhe lehtësimin e dhimbjeve. Këto enzima kanë gjithashtu veti të fuqishme antiparazitare, kështu që konsumimi i rregullt i ananasit shkatron dhe largon parazitët nga mëlçia dhe zorrët. Prania e lartë e bromelain te ananasi mund të jetë një ndihmë gjithashtu për të përmirësuar mëlçinë dhe zorrët. Ajo mund të parandaloj çrregullime të ndryshme autoimune dhe të lehtësoj çrregullime të tiroides. Ananasi është i bollshëm, kështu që konsumimi i tij krijon një ndjesi të ngopjes, ndërsa tiamina që ai përmban përshpejton metabolizmin dhe shndron karbohidratet në energji. Për më tepër, ananasi është i pasur me kalium, i cili forcon trupin dhe ruan një ekuilibër të shëndetshëm të elektroliteve. Nga ana tjetër, ujë me ananas është tepër i dobishëm në luftën kundër inflamacionit të zorrës së trashë dhe lehtëson gjithashtu simptomat e astmës. Nëse shtoni edhe disa feta kopër në pije, ju do të shtoni më tepër aromë dhe do të qetësoni sistemin e tretjes. Mënyra e përgatitjes është shumë e thjeshtë. Për këtë ju duhet gjysmë filxhani me copa ananasi, një lugë me fara të kopërës dhe 8 gota ujë të nxehtë. Shtoni copat ananasit në një enë të mbushur me ujë të nxehtë. E pini të gjithë përbërjen që krijohet në temperaturën e dhomës dhe më pas shtoni fara të kopërës. I lini të qëndrojë nëse doni që të përmirësohet më tej edhe shija e kësaj pije. E kombinoni dhe e pini këtë pije çdo ditë për të korrë të gjitha përfitimet shëndetësore që ofron ky frut i shijshëm për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like
dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Ananasi është një frut tropikal dhe ka një shije shumë të veçantë. Ai ka vlera ushqyese shumë të mëdha. Ananasi është një frut që lehtëson dhimbjen e kockave dhe është i shëndetshëm për zemrën. Lufton tumoret, shndron gjithë shkatrimin e celulitit dhe na ndihmon kundër gripit dhe të gjitha këto fal një përmbajtje të tij magjike. Ananasi ka një përbërje që quhet bromolain, e cila ndihmon shumë në tretje. Ka edhe efekte të ngjashme me kivit, të cilat përmirësojnë sistemin tuaj tretës. Përmbajtja e lartë e vitaminës C e ndihmon trupin të largojë radikalet e lira, të cilat shkatrojnë qelizat normale. Për këtë thuhet se ananasi është një frut që lufton edhe tumoret e organizmit. Nga studimet rezulton se radikalet e lira nxisin shfaqjen e arteriosklerozës. Dhe një frut si ananasi mund të ndihmojë kundër këtij problemi dhe problemeve me zemrën tuaj. Ai mund të shkatërrojë qelizat e zorrës së trashë duke çuar në tumore dhe të kontribuojë në dhimbje në kyçeve si dhe artrit. Pamarrjen e dozës ditore të vitaminës C nëpërmjet ushqimeve duket se largon të gjitha këto efekte që vijnë nga radikalet e lira në tru. Për më tepër, vitamina C ka rëndësi etike për forcimin e sistemit imunitar, i cili lufton infeksionin, gripin dhe virozat. Ananasi është një burim i shkëlqyer i manganit dhe tiaminës. Mangani është një element i rëndësishëm për një metabolizëm korrekt të sheqernave në organizëm. Studimet kanë treguar se mangani lufton depresionin. Të gjithve neve na u është thënë që të vegjël se karotat janë të mira për shëndetin e syve, dhe shumë nëna të reja u japin fëmijëve të tyre këtë ushqim. Karota është një perime e mirë për sytë, ndërsa ananasi është një frut edhe më i mirë se karota për shëndetin e syve. Nga një studim i publikuar në një revistë të njohur amerikane për shëndetin, thuhet se konsumimi tre racioneve ananas çdo ditë ndihmon në parandalimin e humbjes ose zbutjes së shikimit. Në një studim ku morën pjesë 110.000 gra dhe burra, studiuesit arritën në përfundim se fruta dhe perimet, vitamina A, C dhe E, si dhe karotenoidet përmirësojnë shikimin dhe parandalojnë të gjitha dëmtimet që mbajnë edhe sytë tuaj të dëmtuar. Megjithatë, ata theksuan se të gjitha këto i gjejmë te ananasi, prandaj konsumimi i tij i përditshëm është më së i nevojshëm. Shtoni ananas në kosin me fruta të përgatitur në shtëpi ose në smoothie-n e mëngjesit. Gjithashtu mund të shtoni ananas në sallatën me karrota. Ananasi mund të përdoret në shumë gatime, por më ideale do të ishte i prerë në copa të vogla në formë sallate ose në formë smoothie. Kur shkoni në supermarket për të bler ananas, duhet që fruti të jetë i freskët dhe kjo dallohet te gjethet e tij. Ato nuk duhet jenë të zverdhura, por me një ngjyrë jeshile të errët. Në sajtë përbërësve të ananasit, vepron në organizëm për të larguar toksinat, për të shkatruar ujrat e tepër në organizëm e shumë problemet të ngjashme. Ai gjithashtu lufton të gjitha format e celulitit, edemës dhe problemeve të lëkurës. Studimet kanë treguar se, sa më shumë ta ruash ananasin pas prerjes, aq më shumë i shtohen elementet ushqyes. Por ai do ruajtur në frigorifer, i mbyllur në mënyrë hermetike, pasi vitamina C nëse ka kontakt me oksigjenin, humbet vetit e saj. Mund të përdore një tas në salat me ananas. Ruani në frigorifer dhe mund të konsumoni atë gjatë gjithë javës. E kombinoni ananasin me kërkaleca deti, shtoni pak xhenxhefil dhe vaj ulliri. Shtrati këtij miksi do të jetë një fletë sallate me shumë ngjyra. Përgatiteni ananasin me kos për t'ju dhënë familjes suaj një shije më unike. Ananasi mund të shtohet në sallata dhe fruta tropikale, kryesisht ato që përmbajnë papaja, kivi dhe mango. Maska me ananas mund të rigjenerojë lëkurën, mund të përdoret edhe kundër celulitit. E aplikoni maskën me ananas një herë në javë në lëkurën e fytyrës dhe në zonat ku keni celulit. Ananasi, limoni mund të mbyllin poret dhe rigjenerojnë lëkurën. Përbërja e bromolain largon qelizat e vdekura nga lëkura. Pritni një copë dhe vendosni në mikser. Shtoni 3 lugë me vaj ulliri cilësor. Shtoni përzierje një lugë mjalt dhe përsëri e miksoni derisa të krijohet një masë homogjene. Mjalti redukton rrullat, ulëntjet dhe largon aknet, po ashtu ndihmon edhe në zhdukjen e rrafëve poshtë syve. Përpara maskës lani fytyrën me ujë të ngrohtë dhe e thani mirë. Aplikoni maskën dhe e lini për 10 minuta deri në 15 minuta. E shpëlani fytyrën përsëri dhe e thani me peshqirë. Menjëherë do të shikoni ndryshime të mëdha në lëkurën tuaj. Duke përmirësuar kështu edhe dukjen e jashtme për të pasur një lëkurë më rinore dhe më të shëndetshme.
Ananasi ka vlera të mëdha ushqyese, ndaj mos ngurroni ta përdorni. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohet dhe miqtë të tu.